daher gesehen, schüttet ihn tief. Schoder lotze, kümmen, abubert rief. Justina Aliaj, kjo mjeshtre e madhe, rikthehet përsëri me smiqve dhe kolegve të saj. Këtë herë, për të festuar ditëlindjen, jubileun e 70, një herësh edhe jetën e saj të dytë, siç thot shpesh këto kohë. Një fest në Shkodrën e saj, pra Rozafës dhe Bunës, ku ajo vjen gjithmonë e përmallume. Fortuna e rrezikut kaloi dhe ajo u ringrit sërish, ashtu si për hera. Një grua e bukur, e dashur, e fort, sigurët e kalas. Përjetësish krenare që vjen nga vendi Rozafës. I drejtohet këtë herë me dedikimin special, madje më specialin, si thot vet artistja. Një këngë strofike me muzikën dhe tekstin e saj, e kënduar për herë të parë, a cappella. Me vrapju njita kalas, do isha me e thonë me loder, me një dhe nona jemen e në ras, unë jam se i ti mori shkoder. Me vrap ju njita kalas, do isha me e thonë me loder, me një dhe nona jemen e në ras, unë jam se jeti mori shkoder, shkoder. Nuk janë rastësi në jetën fort të trazume të Justina Aliajt, krejt për kundrazi. E mësuar herët me sfidat, ajo ditë lërë tej të shkuarën, dhe plot me dëshirë, tej të gjithmonë për para. Herë me këngë, herë me teatër, do njëherë me vargje poezie, me një foto të shkrepur bukur, apo dhe një gjiro me biciklet për të fluturuar drejt parajsës. Sa shumë pasione dhe dëshira për të shtrejnë të njetë, që me ambël bëhet për të këtu në Shirok e Bun. Aty, ku i duket si kur fluturon në ujë dhe lodrat fëminore, i zgjojnë të shtrejntat kujtina. Shiroka është një poezim vetë, Genta. Shiroka është lidhur kaq ngusht me fëminin time, sa unë nuk mund të shkëpos kur. Pse do thuashti? Sepse Zoti, si duket, ma dha këtë dëshirë, këtë pasion të dashuri për ujin. Uji është magji, edhe, do më thënë, ndoshta gjumis me merte për egzimin, se të nesmen do të shkojnë Shirok, po kur në të nesmja, ndoshta dhe për ditë.
kjo ishte fëmija. Gjithçka është e bukur në Shirok, edhe kjo puhiz, kjo erë, kështu të knaq, me këto pemë të nalta, është karakteristika, shumë e bukur. Këtu ka kënë një kampionersh, ne kemi kalu jetën tu, me koncerte, ne ishim dhe me ato të preferum të artit e fëmi, kjo ka qenë fëminia, me Shirokën, shumë e lidhë. Unë isha diku në një qoshe të orkesës me fizamonik në ndërritimin e mësusit tonë të paharrueshëm të Nindaia, dhe që të regonë dhe shumë kujdes për me afru artistët e talentet, me imësu dhe duku me muziken, dhe justi në qanët e skenës si kantare dhe botuse. Është edhe sot a i fëmija i talentuar i kohës që kujtoj e njëjt, identike që kur del para publikut ka një autonjenjë, një përgjistijet, një mbushje, një frymëzim, justi është artistë spontane. Jo sa do që ta mendoj detajin artistik, mund të ketë surprizat nga më të bukura. Kjo është Justi. Në zemër ty të ruaj, kujtim të maj për herë. Me gjithë se ti maj kukur, s'me donë si kur atëherë. Ano është apse u rita, e s'munem t'los me ty. Po pse maj kukla ime, s'mi hedhë ma ata sy. Mos mono, më treko, më thuj maj kukull, pse s'më do? Tra-la-la-la, la-la-la-la, la-la-la-la, la-la-la-la. Mos mono, më trego, më thuj moj kukull, pse s'më do? Më thuj moj kukull, pse s'më do? Më thuj moj kukull, pse s'më do? Jo pa qëllim ajo përgjësisht e si familje që këndon. Ajo ka Levlan, të karaj fila që ka Shkodra, Bigji që i thonë na, shokt, një kanë ka shumë i mirë, dhe Justi nuk ishte si të mos delte nga ajo trev, ku pikrisht ajo lagje ku ashtë rriti Justi, mund të ketë prodhu artistat më të mëjtë të popullit në Shqipni. Qes Zadaj, Tonin Harap, Tish Daji, Pjetë Tërgaci, Kjeprasin, deri edhe Loro Borishin. Pas i mori gjithë nektarin e Shkodrës, Justina e vogël do të ndiqte liceun artistik në Tiranë, si një prej fëmijëve më të talentuar të këngës. Gjithçka në liceun artistik ka qenë një pasion, ka qenë një bërtham, ka qenë një bazë, një bazament. Aty kam studiu 4 vjet piano, ndonë son zime i ra pianos, por në kam marrë një mësim të përgjithshëm të sajnë. Aty kemi ba teater, ndonë se s'kishim teater, pra ishte një kompleksitet aktivitetesh që ne ishim prezent. Pa marru liceun, Justi mund të këtë nu 2-3 herë në festivalin e radios, me shumë sukses, bile ka pas një kangë që akoma sot që mund të kënë kalu rrëth 54 vjetë, të kënë festivali 6, njështë i 4, po të këtë nuk e di mirë, gjaket në kuqe, do marrë me vete, gjaketën të hënde, një kangë natyrisht, që i takon të atësaj për jule, po e kënduar bukur nga një vajzë e vogël, me shumë sinceritet, ishte një kangë që mbe një herë u futë të transmitim dhe ngeli gjatë. Palatin tona, në katine, re. E kësaj kohe, është edhe kënga në stacionin tim, e kompozitorit Agron Gjunga, në të cilën, Justina e gjen veten më shumë, ndaj e këndon ende sot. Angazhimet e hershme artistike e quan në Akademinë e Arteve pa pasur nevojë për konkurs. Talenti i kësaj vajze të re kishte gjithë simpatinë e publikut. Ajo ishte një vajzë e re, disa vite më e re sa unë atë periudhë, dhe që shansi që kujtim s'pa i vogli formoj teatrin të rinjive në Institutin e Lartë të Arteve, sot Universiteti Arteve, dhe kishe shkruar një vepër vetë kujtimi, që ishe dhe regjizor dhe autor, një shok i klasës sonë. Dhe
ne ishim aty 3-4 aktor profesionistë, më thonë unë, Robert Nrenika, Timo Floko dhe Bashkim Rada, një nga lëvizja amatore, një aktor shumë i talentuar në atë periudhë. Dhe kur u vendos që do të bësh kjo shfaqje, u mlodhëm në sallën e madhe të teatrit Akademisë Arteve dhe aty pash një vajzë të re, mbas shpine, të cilën ma prezentuan që do të jetë partnerja juaj në shfaqje. Kjo ishte Justina, një vajzë ndrojtur, e qetë, shumë e respektuar. Rivale kam pas vaqe. E lunim një nat njëna, një nat tjetra. Ka kënë shumë knaci, ishte një lodër për mu, ishte kaq e bukur, kaq me jep të ushqim, sepse kisha një kanktaret madhe e kisha rivale. Ishte një rol që duhet ishte edhe aktore, edhe këngëtare shumë e mirë. Kështu që kjo ishte njoja e parë me Justinën dhe më bëri përshtypje se kishte një ndjesi të jashtëzakonshme për vëmendje ndaj çdo gjëje që bësh në provat e teatrit. Aty ndihesh tek ajo një ambicie e madhe për të ardhmen e saj si aktore. Ishte një aktore këngëtare që me atë rol ajo krijoi një emër shumë të bukur. Një emër të bukur se ishte dhe shfaqje e bukur të jetë japësh 62 herë. Gjithë Tirana, gjithë shka, u tund, u shkund. Ne kishim disa goca atje, po si Justina, unë them se Justina ishte me mira dhe gjithë ne paka shumë e pranonim këtë fuqi talenti që ajo kishte, si shpranonim për Agim Qiriaqin për shumë, ose Bujar Lakun, ose Fatoj, po sidomos Agimin që e kishim në kush që ne pranonim që ky është një aktor, i lindur. Dhe ky ishte e lindur, nuk ishte nevojë për tjera, veç se duhej latuar. Dhe mjeshtria e pedagogëve që pikrisht latimi kësaj këtij burimi, këtij fondi të artë të bukur të artit që ajo kishte brenda vetes. Dhe unë them se si e tillë ajo e kishte këtë predispozicion dhe u latua, sa kaq Justina ishte shumë planshe sepse ishte këngëtare. Ajo vinte me një background të pasur si këngëtare dhe imponohet tek neve dhe ne donim atë. Ngjitja e qysh herët në maja të artit skenik erdhi në një mënyrë krejt e natyrshme për artistën e re, fal talentit të saj të rrallë, por edhe mundit që dha për të qenë aty ku donte. Ky rrugëtim magjik i Justina Alijajt do të haste pengesën më të madhe të jetës së saj artistike, pikërisht aty ku ajo besonte se kishte forcën më të madhe të saj, në skenë. Në ekranin erdi i 11-i festivali këngës. Ai famkeqi që ndryshoi krejtësisht rrjedhën e mëtejshme të artit në Shqipëri. Ashtu si dhe të tjerë pjesëmarrës, krijues, interpretues e organizator, edhe ajo, vajza e re moderne, vetëm 18 vjeç, me një vulkan artistik të lindur, duhet të ndali. Koha që ajo jetonte kishte limite. Drejt saj do të binin tashmë jo vetëm projektorët e skenës, por edhe ato të politikës. Ishte gjithmonë që ishte premje në bes. Këndoni, këndu, dënohëni. Kaq. Si reston au këthy dënimi. Me goditin e festivalit i madhë, naturisht edhe ju si e mori racionin e vetë. Kjo si ishte thjesht kryesoria. Kryesoria ishte sepse u largu dhe u mëllë dhe teatri të rime. Justi filloj në televizion regjizor. U ba plenjumi dhe në plenjum dhe të rrimi shu përmendën disa emra. Nërë të tjera ishte pa mundur mas mu përmendën dhe emri kësaj si interpretuse. Dhe u dënua Justi dhe punoj në mjetet mësimore një vajzë ka që talentume, një vajzë me një gjendje emocionale të mbrëmshme me një sy të madh. Një vajzë shpërthyse me energji të jashtëzakonshme. Tamam në startin e vet, në rrugtimin e saj, Justi u dënu. U dënu dhe gjithë kushtonte, po pse kjo? Ne u dënum mos me pas spektatorin, ai spektator që nuk përsëritet më,
një herit edhe spektatori u dënu mos me na pani. Reciprokisht, të dhanën me mishëm e shpirt për atë spektator. Ju mori Shkodra? A, po, du të me thanë më shpëtoj Shkodra. Teatri mi gjeni? Më shpëtoj aji që unë nuk le pa e përmen, nuk ka nevoj me thanë ma emnin më dje, që nuk më lëshoj duke thanë që do të aprovoj unë nëse nuk do të korrigjohet me atë muziken e lecë në mënyrën se si e demonstron artin, që unë asin gjo nuk boja me thanë drejtë, nuk e kuptoj ma dje. Unë do të aqoj edhe më larkë se duga gjini, por aji nuk më qoj askun, po më la me Shkodrës për Shkodrën gjithmonë. Ishte zoti Bilal Parruca. Në teatrin Migjeni të Shkodrës, Justina Alia i rilindi për herë të dytë. Teatri ishte festa e shkodranve, aty u shqenin shpirtin e tyre. Ja këtu, tek sporteli i vogël, tek baca, blieshin biletat për shfaqe. Gjithmonë s'kishte biletat. Gjithmonë. Ose ma autorizim. Ose bileta me mik. Gjithmonë. Teatri e priti ngroft, kishte një trup të shkëlqyer dhe kje parasysh ishte Tinka Kurti, ishin Vitorinino, ishin Beb Shiroka, kje parasysh aktor të mrekullueshëm, Lezbushati e sa tjerë, Ymer Bala, kështu. Gjithmonë Justi u ngarku me role dhe Teatri Shkodrës atë kohë kishte shumë spektator dhe punuan me shumë knejtësi. Punuan me shumë knejtësi, por që shumë gjërat saja nuk janë të regjistruara. Kështu që ma tepër Justi rrinë në kujtes se sa në vizion. Kam shkuar në 7 mjesit, kur mi ishte dhanë roli me lujtë Norën e Kelmenit, se do të kisha me lujtë shpatën si djalë, edhe ma isha dy shpata ndore dhe usilë isha romulla këtë atrit. Që kur të fillojnë provat nën, shpata me mu duk e letë, e kisha me Ymer Balen me lujtë me shpatën e me këta. Pa kufi e kam dashtë. Sigurisht ajo ka vendin e sajtë veçantë, si interprete e këngës, me zanin e sajtë bukur, potent, shumë melodios, edhe sikur vibraton ashtu si një bilbil shkodre. Justi gjithashtu ka një poltron të sajën këtu në teatr, ku ullet denjësisht me rolet, me personajet realizume me shumë mjeshtri prej saj. Kanë met në memorien e publikut disa nga rolet e saj, që ajo interpretoi kur ishte këtu në teatrin Migjeni si aktore profesioniste, e do të kujtoja këtu Norën e Kelmenit në dramën me të njëjtën titull, Nora, gjithashtu rolin e Danës tek drama Djem të marr, po ashtu dhe Halla e re tek Çifti i lumtur, pasi ajo është një aktore shumë planshe. Dhe Jehona e këtyn roleve që ajo ka interpretuar vazhdon edhe sot e kësaj dite. Për ne aktoret e reja, apo dhe gjithë aktorët që kemi ardhë në basaj këtu në teatr, ajo ka kërë një model interpretimi. Kujtojmë këtë skenë të filmit Çifti i lumtur, ku Justina Aliaj është në rolin e hallës që kujton të rinin e saj, dashurinë ndaluar dhe brengën e madhe që nuk e harron të kur. Për mu, ka kanë një rol i bukur, si thot francezi, minjo, i vogël, pës ka pas kushe di se qa, ka pas njatë idilin që
aktori, ai kolegu jem thotë që do të fejohem me ty e kështu, edhe ato lullet që i hedhi ton emocion se po më thotë diqat bukur, mi po ty e po që ka lanë një impact. Edhe unë sahir e shoftë ashti, nuk kam nostalgji, por me thonë drejten, e the me shpirt, ashtë një guri që moshem në relikën temet karierës. Me që kaqë. Roli i kapos naziste tek filmi Rrethi i Kujtesës ishte gjithashtu një figurë shumë e arrirë që u pëlqye shumë nga publiku, por edhe nga kolegë të saj të nderuar. Po do të kujtosh? Role negative. Kishe, o bashkë sistemi, do të thënë ti je një person i dënuar, ti do të kesh role negative siç ishte tu. Po themi Gjermania tek Rrethi i Kujtesës. Po unë isha shumë e kënaqur. Madje kur sa harroj Kadri Roshi, i madhi Kadri Roshi, thot me demek se po më mallkonte, kështu të pafsha. Se i kishte pëlqyer roli, si duket dhe si me thanë, realizovsh gjithmonë kështu të pafsha. A, thash faleminderit. Ulë si regjizor, sot, e shof Justin si një aktore që po të kishte, në karrierën e saj, po të kishte lujtë shumë, Justi bitë gjitha, ajo kantarja e vogël, e pasaj e festivalit, e pasaj asaj showt, Justi do t'ishte një aktore model dramatike. Me një gjendje të mrandshme, një sojnike i thonë ana për shumë nga veriu. Eh? Një gru me prepotencë emocionale. Me ta hel batutën bukur, me qëndru bukur, hapi saj në skenë është një mrekullueshëm. Justi nuk bënë si kur hecë, asë nuk bënë si kur fletë, asë nuk bënë si kur mendonë. Justi mendonë, fletë, hecë, e gjitha ja mundë thëtë tu. E ka këtë gjëndje të mrandshme. Dhe e gjitha jo i kthehet në një sharm për publikun. Në vitin 1985, Justina Alia i kthehet sërish në Institutin e Arteve për të mbyllur diplomën e saj, të cilën nuk mundi ta kryente vite më parë për shkak të dënimit. Në atë kohë, Gëzim Kame ishte pedagog dhe dekan. Sa po e pa, i lindi një ide. Po kur pash Justinën në kurs, atëherë më kthye ideja që kisha rreth 20 vjet që kisha në dorë shtëpinë Bernarda Albës për të bërë këtë vepër. Sepse pikërisht ishte Justina në rolin e Bernardës dhe më duheshin njëri, të më thënë, e kësaj natyre. Në marrëdhënie që kishin këto gocat e reja, vajzat e reja të kursit, ishin 9 vajza, të gjitha vajzat e reja të një moshe, Justina kishte diferencë moshe me këto. Dhe vura re një marrëdhënie midis tyre, jashtë skenës, e cila ishte jo shumë miqësore. Do thotë që ajo lufta e brezave, si më thënë, brenda një kursi, vajzat e reja, na erdhi kjo aktoria, edhe ndjen një inferioritet këta, të cilin ja shpreknin Justinës, jashtë skenës. Vura re një lloj tjetër tipar të saj të brendshëm, e cila ishte një vrazhdësi, kishte një egërsi, me të cilin kjo mundohesh të konfrontohesh me 8 vajzat e tjera të reja të kursit për të thënë që dalë se jam unë, pastaj jeni ju. Unë këtë vrazhësi të cilën nuk e njifja të Justinën, e shfrizova thellësisht për figurën e Bernarda Albës. Është një shfaqje që unë e kam shumë për zemër në karrierën time. Është frut i një pune këmbëngulëse dhe shumë inteligjente edhe të Justinës. Me Vlani kishte shumë për zemër ta filmonte këtë shfaqje. Dhe më mend që unë vetëm 10 minutësh jam shkëputur nga skena kur xhirohesh dhe pikërisht ato 10 minutësh ndodhi një incident midis Justinës edhe vajzave ose një nga profesorësit e vajzave, e cila sot është drejtoresha e teatrit të Shkodrës, Rita Gjeka, është momenti kur Adela vret veten në dhomën e saj dhe Bernarda i thot shërbyses Rita Gjekës, ngjitur lart në dhomën e saj,
shikos që kjo zhurmë. Dhe ajo duhet vi, Justina në rolën e Bernadës, duhet ta presi në fund të shkallëve me gjak të ngrirë dhe të gjitha vajzat e tjera, sepse diçka ka ndodhur, dhe është një vonesë shumë e vogël. Dhe kur e shikoj shfaqjen të montuar, ajo ka zgjatur shumë. Do më thënë atë masën që është vlerë e vërtet e artit, mungon pikërisht në pikën kulminante. Pra, me mungesën time, këto shpërfaqen ato marrëdhëniet e tyre që i kishin jashtë skenës, dhe kjo u bë që do ta dëmtoj Justinën. Thjesht. Megjithatë, Justina nuk e dha veten. E priti atë situatë shumë të rëndë dhe vazhdoi ngjarjen e saj në mënyrë të përkryer. Justi ishte jashtëzakonshme dhe ajo është një nga pjesët më të bukura të punuara kur thotë dhe kamja vetë, që thotë është si e qëndisur. Më bënda shumë përshtypja, ishte një natyrë shumë skrupulose në punë, ishte që kur ullet dhe është kurioze për të ditur jo autorin dhe veprën, por dhe jetën autorit të veprës. Mua më pëlqente shumë kur mbaronim të faqe, merim dhe duart rokitit dhe fundit, dhe Justi thoshte, të rrim pak, të pim dhe një cigare dhe të flasim pak si iku të shfaqja, si na kaloi, si na priti spektatori, sa bukur janë duar të rokitjet. Natyra e saj prej artisti nuk e hishte do të të robën e rolit me njerë, nuk mund dhe i do të rinte akoma, të kujton dhe të fliste për atë që atë dy orë shtë bukur që punojnë skenë. Dhe pastaj mbaronim dhe thonim, iknim. Po ajo mund t'ishte dhe një orë mbrapa. Mua më pëlqente shumë kjo gjë, pëlqente shumë, e kuptoja që ajo ishte në çdo qelizë të vetën artiste. Në fund të viteve 80, Justina Aliaj po ndjente një lloj riabilitimi. Regjimi që e dënoi me harres nuk e kishte më egërsinë e dikurshme dhe duke se keqja po largohej ngadalë. Më në fund, etja për liri në artë, për të bukurën e pakufishme, po e mund të frikën që për vite me radhë kishte e gjunjëzuar artin dhe artistët. Një mbrëmje muzikore në televizion do të rikthente atë me një nga performancat e saj më të bukura. Sa herë kthehe në qytetin tim, lule loti nga malli në sy më mbi. Nuk e di në pult se si mund të kem drejtu kamerat, sepse unë gjatë gjithë kohës në pult kur ju shë si ka këno, unë i kam kënë ka që malë në gjymë, se në të majtin apo të djathtin nuk e di kam ka dalë loti, po unë kam kënë impështetur mbi dy durët e mija në pult, nuk e di se mund të kem folë, mund të kem shty butonat pa të digja, një interpretim i mrekullueshëm i këngës. Forma si u kthetet e kamera, forma si e ndërtote frazen, forma si si merte frym, forma si si vitit e refreni. Duke ke i den, e mori qetë, e mori atë kujtesin e Shkodrës ku ka qenë vetë e vogla me e ktej, u rrit me kangen kjo aty, duke e kënduar kangen, kishte parasysh veten, dhe vi një moment ku shpërthën të refreni, ishte aja Justi nan me një familje të mrekullueshme, me ato dëshirat e veta, duke hedh pas krave, çfarë kishte ndodhur me te. Pati një rikthim dhe pak nga pak ajo filloi të arrimar veten në përmjet këngës. Po, a ju ndërprej karriera? Për mua ju ndërprej karriera, Justinës. Se Justina, në qovë se të kishte mundësin që të rinde aty në teatrë kombëtar, të rinde në studiot e televizionit shqiptar, ajo do të sigurisht do të kishte një hapësirë dhe një dimension edhe më të madh artistik se sa që pati. Ajo prapë e rimori veten dhe e krijoi atë dimension të munguar, por gjithnjë mbetet një ah. Melodinë pa. Shkodra është muza e përhershme e Justinës. Në vargjet e poezisë së saj, ajo flet me lulet e këtij qyteti,
duke i kujtuar ato një e nga një. Sa e bukur lule e egër. Ku janë? Veç në Shkodër i thonë lule krisht. Dikush lule sahat, e kështu tonë Shkodra. Në Shkodër vjollë që karajfil qindsh, oh, karajfil qindsh për 1000 kodra. Kush mundet me haru shermashekun, shemshirin, luleboren, dranofilen? Unë për të bardhin zama kamera dekun. Njashtu si për kachen, goj krapin, lulevilen. Atë kanë rujt ty lule mos më prek? A kanë rujt lule kadifën? Ty tulipane filqigen e bukur zymyl e lule dimen? Kodra për mullage sheboj, lule stilografe mustak, lule vë marangjyle begoj, njashtu si për blinin ka marrak. Zambak, ndër më të bukurit e kopshteve, e qonë gjithmonë edhe tek nëna e saj, atë që e quan hy, dhe era ka here, i shndrohet në duart e saj, që ja lëmojnë fytyrën kadal e kadal. Me ndërrimin e sistemit, Justina Alia i largohet familjarisht nga Shqipëria. Bëri sa mundi për veten, ndërsa tani kishte një mision tjetër. Ishte nën e dy fëmijëve, Rubinit dhe Flonjës, dhe donte t'i jepte atyre atë çfarë asaj i ishte mohuar. Sigurisht që emigracioni ka atë zërin e fuqishëm që neve jemi përgjegjës jo vetëm për veten, po sidomos për fëmijën. Aq më shumë që kisha unë një të kaluar tillë, sistemit e tjerë e tjerë. Kështu mu dëgj ajo karta e besimit. Thash unë fëmijë s'kam pse le në dorë tyne. Edhe u largum. A bëm mirë, a bëm keq, mendoj që kemi bëm mirë. Fëmijët janë kret në një pistë tjetër të artit e tjerë e tjerë. E, unë e kam vujtë shumë, mundësit janë shumë të vogla për me bo atë që ka këtë dëshirë me bo, por e vërteta e madhe është në shpirtin tim, deri sa të jetoj, deri sa të marë frymë, e baj, do të baj artin, dhe gjithë shka që s'mune me bo, nuk zhduket, është akumulim. Ka që ka mund. Isha në gjeni me bo, madje, adin, nuk gënjej kur them, kam kënu në 9 gjuhë, 10 gjuhë, e nuk më duke se ka në një qudi. E gjitha lidhet me fati. Love me tender, love me sweet, never let me go. Prej disa vitesh, mishtria e madhe Justina Liaj është rikthyer shpesh herë në skenën shqiptare. Ftesat për një teatr, koncert apo event na e kanë sjellë sërish afër këtë artiste të rrall, që vazhdon të shkëqejë me gjithë sharmin e saj. I love you and I always will. Love me tender.
Në shtëpin e kujt do të thoni ju? Të kompozitori dhe shquar shkodran, Prang Jakova. Po sa emocion të ullet në piano, në piano në ati mjeshtri të madhë. E tjere, tjere, unë që jam pianiste e dashtër. Vetëm jam shumë e knaqën që i vuna e gjishtet një to, me thanë drejtë. Bashk me Lekën, nipin e Prangës, kujtojnë këngën hymn të Prang Jakovës, që e këndojnë veç për kënaqësinë e tyre. Kapi strofën e dytë. Liçeni hinë mramje shkodrën që fladi. Është e jashtëzakonshme, ha? Si ka mundësi kjo energji në këtë mosh, kjo freski në këtë mosh. Prandaj them që ajo e ka të lindur në vetvete gjithë artin, e të kënduarit, e të aktrimit, po po flasim këtë rast të kënduarit. Një artiste, domethënë me përmasa të jashtëzakonshme, është e pavdekshme, nuk njeh mosh. Kjo mua më bën shumë përshtypje, gjë që unë nuk e bëj dot në këtë mosh që kam dhe e kam zili. Insistimi i saj bëri që unë të isha protagonist me korin e shoqatës Rozafa Ekspresion që unë kam ngritur këtu në Shkodër. Në një koncert recital që Justi bëri në Teatrin e Operës në Tiranë. Surpriza ime, Justi kishte përgatitur një shilar, një shtregu, i themi, në Shkodër, dhe ishte vendosur për të kënduar në shtregu duke u kolevitur këngën Në kohë të mramjes në pranverë. Unë përkërkoja në momentin kur po prishnet filloja, si pret dirigenti, që të komunikoj me këngëtarin dhe trupin dhe s'po e shikoja ku është. Zefi jam këtu, thotë. Në bustë mramjes, në pranëve, rinë dritare e tu i kundru, ka i herë zani i vjen hare. I bëllë bëllit, tu i këhëndu, e ka i herë zani i vjen hare. I bëllë bëllit, tu i këhëndu, në njatë pëllë që o ashti shpet, fry njërë me, amelësi, e bëllë bëllë qohet pesh, e prejkë zimit fishkali. Sa herë më bie telefoni dhe shikoj portretin e Justit, them, a, Justit do më thot diçka. Herë në fundit, ka ndodhur një gjë shumë e çuditshme. Mezi zgjodhëm një kafe, sepse kërkonte një vend që unë s'po e kuptoja. Do ulemi këtu, do ulemi aty, gjetëm një kafe bosh, ulemi, dhe i thot aty djalit lokalit, thot ma fik pak atë, ma ul pak zërin e muzikës dhe orja, shifja Justin që ku do dali. Dhe tha më dëgjo pak këngën që do këndoj në një emision televiziv, në një spektakl televiziv. Tha është një këngë vjetër shkodrane, e një autorit vjetër shkodrane, tha, shumë e njohurta, por unë e kam bërë anglisht dhe kam bërë unë vetë. Dhe këndoj, këndoj në lokal, ma këndoj mua për t'i thënë unë se si ishte. E kam dëgjuar dhe nuk di se si unë djeva. Në një moment unë djeva shumë e vogël para asaj, për para dëshirës, për para mëndjes kreative që ka Justi. Ju nuk mund të merë me mendë se sa lumtur jam. Që unë plotësova një anër timen. E kisha në sirtar, e bluja,
e bluja, derisa e thiri koha dhe deshti Zote, i falem njërë Zotit, që më la me e ba. Ndryshë Zot në kishin lanë, ndoshta kam hasë dhe pengesa. Po unë e bona. One beautiful may I saw you amazed me, even hiding you were under the bronze. Since then my heart got sick so much I needed you, until one day you said you love me too. One beautiful may I saw you amazed me, even hiding you were under the brown tree. Since then my heart got sick so much I needed you, until one day you said you love me too. But you know I try, you love your beauty, anymore your flowers, one smelling good for me. Tash e kush më pëlqen. Never I'll forget my withered flower. Është e përkryer. Është një model që me të vërtet meriton shumë respekt, konsiderat si etalon dhe model i estetikës realizuar në skenë. Bravo, Justi. Sigurisht që Justi është një artiste e guximshme. Edhe kjo është një virtyt i aty njerëzve që nuk i friksohen fak sfidave, e cilat Justi sigurisht që ne i dim që nuk i ka pas të pakta. Justina ka energji të pashtershme shpirtërore dhe kjo e ka pasur këtë fuqi, këtë vullnet, këtë këmbullje për të shkuar aty ku do ajo. Dhe prandaj ajo nuk asnjëherë nuk është rrëzuar dhe është ngritur, si Anteo. Është rrëzuar dhe është ngritur. Është e papërsëritshme, nuk e imiton dot. Nuk mund ta marrë dot shembull një këngëtare e re ose një aktore e re, domethënë atë që bën Justina dhe të bëj si Justina, në mënyrë absolute. Është krejtësisht e veçantë. Është gjithë psikika e saj, gjithë formimi i saj, gjithë temperamenti i saj, gjithë emocionet e saj, gjithë bagazhi jetësor që ka e saj, kanë formuar një natyrë të tillë siç është kjo. Dhe është e papërsërishme nga të tjerët. Justi është model i një gruje tolerante, kristiane, shkodrane, e cila e mori jetën me gaz, e mori pastër, e mori bukur, dhe e dinte që do të kishte pengesa. Por i kaloi. Kaloi me shumë sukses. Justi është një libër ose një simfoni e pambaruar, kujton Schubertin këtu, dhe ka vlera të jashtëzakonshme për atë sa dha dhe sidomos se aq shumë mund do t'jepte Justi. Qenesh e fotografin! Më vjen shumë keq që ti dëgjove. Hajde folë se të një mirë, e di që e kem prehur thikën. Ka në një gjë që duhet ruem? Për çfarë? Për martirin? Për martirin që e mori motrës fotografinit fejurit edhe e fsheron shtratë? Martiria tha që e bëra shaka. Oh, Liksi. Liksi. Poncia. Nuk më të ndojnë mua ato fantazit e tua. Para dy muajve më thej që martiria është duke vujtu shumë për atë djalin që erdi ti kërkoj dorën. Edhe një mi herë. Unë po ashtu do veproja. Se gjakun tim nuk e përzjeme atët rumanazve. Pëntor me meditje. Tani më thuaj çfarë ka tjetër. Çfarë është fantazia jote? Hm? Ja se unë nuk e besoj kur që këtu në shpinë time me Demek po ndodh ka një gjë shumë e rand. Asgjë nuk ndodh këtu. Këtu jam unë. Edhe në qoftë se ndodh në një ditë. Nuk do të dalin kur.
kur jashtë këtyre mureve. Ti! Të bësh më mirë, të mos përzihesh në asgjë, të mbyllësh gojën atë të bësh.